Projekti shndrimit të portit të Durrësit në turistik është kthyer përsëri në qendër të vëmendjes ditën e sotme. Ka qenë ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka deklaruar se kompania e Mar Group që do ta zbatonte është dukur për t'ia lënë vendin disa kompanive shqiptare offshore, të cilat do të lajnë aty shuma prallore. A e murt vesh ju zotëria apo jo? Se e mari u zhduk. Ska më lidhje e mari me portin e Durrësit. Po kanë dalë disa kompani shqiptare offshore me nënkrye kreun e Meduzës dhe naturisht në bashkëpunim të ngushtë me Lulbraven që do investojnë aty, do lajnë aty shuma prallore 2 miliard euro në 800.000 metër katror. Nga foltorja kuvendit të Shqipëris, deputeti Berisha e ka cilësuar si aferën më të madhe korruptive në Europë, duke shtuar se kjo përfaqëson vetëm njërin kapitull. Afera portit Durrësit është afera më madhe korruptive në Europë. Dhe se kjo që po them sot këtu është vetëm njëri kapitull. Kapitulli tjetër është po kaq i zi dhe me zi. Projekti i shndërrimit të portit të Durrësit në turistik është shoqëruar me pikpyetje dhe drithije që nga prezantimi i tij nga kryeministri Rama, ndërsa vijon të mbetet nga më të shënjestruarit si pasojë mungesës së informacionit dhe transparencës për qytetarët dursak dhe jo vetëm.